Slogani shqiptar për sezonin e ri turistik është bërë objekt ironie për gigantin televiziv amerikan CNN. Në faqen zyrtare, pikërisht në pjesën kushtuar turizmit, televizioni i njohur deri diku tallet me përzgjedhjen shqiptare, por edhe të disa vendeve të tjera. Për reporterët e CNN-it, slogani i vendit tonë, Shqipëria dashuria e re mesdhetare, është qesharake. Teksti i shkurtër plot ironi nuk ndalon këtu. Ata shoqërojnë artikullin duke shfaqur një imazh të plazheve në vend, ku duket Bregdeti i Durrësit në kulmin e sezonit, dhe poshtë fotografisë ata zgjedhin një digjitur me një pyetje therrse: diku aty është plazhi, a jeni të sigurt? Mëtej artikulli i vijon duke theksuar përsëri me ironi se shteti i vogël nuk duhet të jetë ndër listat e preferuara për turistët. Ata e lidhen këtë duke përshkruar historinë e turizmit të shkurtër shqiptar. Aty thuhet se vendi në komunizëm për një gjysmë shekulli ka qenë i hapur për turizëm vetëm për ata që i bindeshin stalinizmit. Shqipëria ngrohte vetëm turizmin e ardhur nga Bashkimi Sovjetik dhe Kina, citojnë ata. Por në CNN Travel nuk jemi të vetmit që komentohemi negativisht, pasi edhe 6 shtete të tjera preken për sloganet e tyre. Ndër këto, Greqia, ku slogani i shtetit fqinj ta shpif thuhet në tekst, dhe këtu ata shfaqin në fotografi një nga ishujt më të bukur në botë, Santorinin, me moton "Ju në Greqi". Sloganet më të diskutueshme për redaktorët e CNN Travel janë edhe ato të Kolumbisë. Kolumbia, rreziku i vetëm është të duash të qëndrosh. Radhën e merr Austria me moton që CNN e quan si zgjedhje mendje madhe. E kështu me radhë vjen Slovenia me zgjedhjen "Ne e mendojmë Slovenin", dhe ironia amerikane në këtë shkrim mbyllet me talljen e fortë me ishujt Macau, që kanë bërë një zgjedhje që shkon përtej imagjinatës. Momente prekëse eksperjenca në Macau. Kaq mjafton për autorin e reportazhit që në digjiturën e fotos të shkruaj gjithë talentin ironik.